Të ndruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Emisari i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak gjatë vizitës në Prishtinë përçoi mesazhin për zbatim të marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Ohrit. Madje diplomati slovak tha se pyetja e vetme që duhet të shtrohet është se kur do të ndodhë zbatimi këtyre marrëveshjeve. Emisari BE-s gjatë takimeve me kryerët e shtetit diskutoi edhe për çështjen e vendimit për ndalimin e dinarit. Sipas zyres së kryeministrit Kurti, në takim me Lajçak, veç të tjerave, është diskutuar për zbatimin e plot të marrëveshjes bazike të Brukselit dhe aneksit të Ohrit. Ndërsa prezidenti Vjosa Osmani ka shprehur emisarit evropian shqetësimin për disa dispozita të draftit të asociacionit, duke theksuar se organi vetëm që mund ta interpretoj është gjykata kushtetuese. Ministrja e Punëve të Jashtme Donika Gërvalla, gjatë vizitës së saj në Gjermani, ka takuar deputetin e Bundestagut Gjerman nga radhët e CDU-s, me të cilin kanë diskutuar rreth gjendjes së sigurisë në Kosovë pas 24 shtatorit të vitit të kaluar, për masat të nevojshme për ruajtjen e paqes dhe stabilitetit në rajon, si dhe për procesin e antarësimit të Kosovës në NATO dhe në BE. Gërvalla foli edhe për progresin e dukshëm në ekonomi, sundim të ligjit dhe forcim të demokracisë në Kosovë. Ministra e Jashtme ka falendëruar deputetin gjerman për qëndrimin e tij të vazhdueshëm në mbështetje të Kosovës. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj në kuadrë të vizitës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka takuar drejtorin kryesor për Evropën dhe politikat e NATO-s në zyrën e sekretarit të Mbrojtjes Alton Bulland. Ai e ka falendëruar Bulland për angazhimin e madh që ushtria dhe qeveria amerikane e ka tashë 25 vjet në mbështetje të popullit të Kosovës dhe institucioneve të saj, në veçanti për ndihmën për forcimin e ushtrisë së Kosovës. Kreu i AAK-s ka theksuar se në 25 vjetorin e intervenimit të NATO-s do të ishte hapi dur që Kosova të bëhet antare e saj. Kosova dhe ushtria e saj janë gati të jenë antare në krah me Amerikën dhe shtetet e tjera që janë pjesë përbërëse e NATO-s, tha Haradinaj. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim në Maqedoninë e Veriut Ali Ahmeti ka thënë se pa pajtim ndërmjet Kosovës dhe Serbisë nuk do të ketë Ballkan të qetë e në paqe. Në një intervistë të dhënë RTK-s, ai tha se pa pajtim çdo marrëveshje tjetër që do të bëhet është jo e qëndrueshme dhe destinuar për të dështuar. Shqiptarët dhe serbët duhet të pajtohen ose të vendosin a do të luftojnë, tha Ahmeti. Tutja i deklaroi se shqiptarët duhet të jenë të zgjuar në këtë periudhë dhe të i besojnë faktorit ndërkombëtar. Ahmeti komentoi edhe takimin e kryeministrit Kurti me kryerët e partive shqiptare opozitare në Maqedoninë e Veriut, si dhe përfshirjen e lëvizjes vendvendosje në zgjedhjet e ardhshme parlamentare atje me datën 8 maj. Ahmeti tha se ai asnjëherë nuk është përfshirë në zgjedhjet e Kosovës, ndonse ka miqë bashkëluftëtar si në lëvizjen vetëvendosje, në Partinë Demokratike të Kosovës apo edhe në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Ndërkohë, kryetarja e komunës së Leposavicit, Dragana Miletić, është shkarkuar nga pozita pas dyshimit se ka konsumuar substanca narkotike brenda hapësirave të objektit të komunës. Vendimi është marrë nga kryetari i kësaj komune, Lulzim Hetemi. Në vendim thuhet se shkarkimi nga detyra e nënkryetarës bëhet për shkak të shkeljeve të rënda të punës, mos respektimit të pozitës së saj dhe mos përmbushjes së detyrave. Ndërkohë, Prokuroria Themelore në Mitrovicë ka nisur hetimet për përdorimin e narkotikëve brenda komunës së Leposavicit. Nëpërmjet një njoftimi, prokuroria njofton se ka ndërmarrë të gjitha veprimet hetimore për rastin që përfshin edhe zyrtar të lartë të tjerë të komunës. E një objekt në Zveçan që ishte vërstre e grupeve terroriste është bastisur nga policia Kosovës. Kati i treti objektit ishte mbushur plot thas me rër, armatim e pajisje të tjera logistike dhe plane për të asulmuar policinë e Kosovës. Objekti ka qenë në shfrytëzim nga pjesëtarët e organizatave terroriste mbrojtja civile dhe brigada e Veriut. Zëvendës drejtori i policisë për rajonin e Mitrovicës së Veriut Veton Elshani tha se kjo është edhe një dëshmi se grupet kriminale kanë qenë të armatosura rënd dhe kanë pasur plane që ta sulmojnë policinë e Kosovës në rast se do të tentonte t'i largonte barikadat.
Ministri Serbi i Mbrojtjes Miloš Vučević tha se Serbia është e shqetësuar për nënshkrimin e marrëveshjes koordinimi ushtarake ndërmjet Prishtinës e Turqisë dhe se vendi po monitoron me kujdes ato që po ndodh e do të ketë një përgjigje adekuate. Këtë deklarim Vučević e bëri para gazetarëve në kazermën e Beogradit pas ekspozimit të armëve dhe pajisjeve ushtarake të forcave të armatosura serbe. Reagimi i tij vjen pasi Kosova dhe Turqia kanë nënshkruar marrëveshjen ushtarake Kornizë për thellim të bashkëpunimit ushtarak. Të nderuar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve, sigurisht për këto dhe informacionet më të reja, takohemi në edicion në orës 11:00. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, mirëpafshim.